Ja, shikoni, ne kemi nevojë jo të përzëm gjarpin që na ka fshon, po ne duhet të nxjerrim helmin nga trupi i shoqërisë shqiptare. Kjo është detyra që duhet të bëjmë. Besoj dhe media, nuk marr përsipër që të jap mësime, se s'është mirë të japësh mësime për një institucion. Njëri me gjithmonë vjen. Megjithatë, e kam fjalën që të ngrëm këmbanat e alarmit, çfarë po bëhet. Domethënë, për të bërë prevencën, për të bërë parandalimin, për të shmangur shkaqet që na sjellin të krim, duhet të bëjmë operacione kirurgjikale të shoqërisë shqiptare, të institucioneve që janë jashtë loje, që nuk i kanë efektet e tyre. Ose të një lloj, shikoni, krimi po përpiqet të na i kthej kulturë, të na adoptoj me kulturën e krimit. Keni vënë re ka një lloj indiferencë, domethënë ngjarje, po ndodhi ai vrau ato dy gratë, ndodhi vemi në punë, të ndodhi ajo. Prandaj duhet media që të sensibilizojë, po mos ishin vajtur me të menin në intervistë, atëherë do dilte fenomen tjetër në këtë ngjarje.